Ish-kryetari i Odes Ekonomike të Kosovës, Safet Gergjaliu, ka paralajmëruar për pasoja ekonomike si rezultat i rritjes së çmimeve të naftës dhe zhvillimeve në lindjen e mesme. Sipas tij, situata aktualisht po cilësohet si normale, megjithse efektet reale pritet të shfaqen në të ardhmen. Është masë e vërtet që pas sulmeve të Shtetit të Bashkuara të Amerikës dhe Izraelit në Iran dhe ajo që duke ndodhur në gjirin persik, bota nuk është më ajo që ka qenë më parë. Gjërat janë duke ndryshuar në shumë dimensione, jo vetëm në aspektin gjeostrategjik, jo vetëm në aspektin politik, po edhe në aspektin ekonomik dhe social. Vetë fakti që kemi të bëjmë me vendet të cilat janë prodhues më të mëdhenj dhe eksportues më të mëdhenj të derivateve të naftës, këto shtete të gjirit persik e dëshmon rëndësinë strategjike të tyre, vetë fakti që partnerët më të mëdhenj të blerjes së kësaj nafte janë ekonomitë më të zhvilluara në botë, duke filluar nga Kina, duke filluar nga India, Pakistani dhe shumë shtete tjera, dhe ato janë të mvarura nga kjo naftë, e dëshmon më së miri faktin e çrregullimit të tregut global me furnizim të derivateve të naftës. Bota nuk njeh distancë, ajo që sot ndodh në Amerikë apo në Kinë apo në vende tjera bartet me shpejtësi në vendet të ndryshme të botës dhe në këtë drejtim edhe Kosova nuk mund të jetë e pagoditur. Ajo që e vështirëson situatën më shumë në Kosovë është fakti që Kosova po hyn me krizë në krizë dhe jemi tani në një ngërç politik dhe mungesa e stabilitetit politik edhe nga viti 2025 i vazhduar në vitin 2026 është më e keqja që duke ndodhur Kosovës në këtë kohë të turbulencave globale.